Sporti pret demokracia jo, Ilir Meta nxjerr foton, qytetarët e masakrojnë. Presidenti Ilir Meta, pa kur para si Tirana të ishte zyrtarisht kampion e Superligës së Shqipërisë, ka pozuar me fanellën bardh dhe blu. Meta thotë se Tirana meritonte këtë sukses në qindjetorin e kryeqytetit dhe nxjerr dhe një listë të legjendave të ekipit të cilve u dedikon këtë sukses. Por këto pamje të presidentit janë pasuar nga reagimet tashpra të qytetarëve, të cilët nuk e kanë kursyer Ilir Metën edhe pse në faqen e tij të rjetit social. Ata janë shprehur se kjo është një tallje me shqiptarët, pasi politikanët kanë degraduar Shqipërinë u mbeti sporti. Ata shprehen se kjo është një tallje me shqiptarët, pasi sipas tyre, pasi politikanët e kanë degraduar Shqipërinë u mbeti sporti. Ja dhe disa nga reagimet e tyre.